Një përfaqësia e Lanzës për mbrojtjen e teatrit kombëtar ishin prezent në seancën dëgjimore të Komisionit të Medias dhe Edukimit. Aktori njohur Robert Ndrenika u shprej keqardhur për mos prezencën e deputetëve të Partisë Socialiste. Ai tha se kështu duhet filloj lufta. Personalisht do desha që të ishin pala tjetër këtu deputetët e Partisë Socialiste. Që mos pjesëmarrja e tyre, që bojkoti i tyre tregon se këtu duhet filloj lufta. S'na dëgjon kush, s'na përfill kush, na për buzin, na braktisin. Më vjen keq, jo vetëm neve, si komunitet artistik na përbuzin, po edhe juve, po ju poshtroj. Ndërkohë që Robert Budina sqaroi se nuk do të ketë grevurie, por protesta paqësore të premten dhe në vijim. Ne nuk do futemi në grevurie. Ne do përpiqemi që ditën e premte të fillojmë një protestë paqësore, duke u përpjekur ta kthejmë këtë protestë në fest, që njerëzit të vinë dhe të tregojnë hallet e tyre aty, që t'ja u themi se çfarë na dhëm, jo ne si artist, po çfarë i dhëm popullit, popullit i dhëm shumë. Dhe ajo do jetë skena e popullit. Nga ana tjetër, Robert Ndrenika tha se partneriteti publik-privat të lë shteg për vjedhje të pastër. Partneriteti publik-privat në këtë rast, veçanti me teatrin kombëtar, me tokën e teatrit kombëtar, është shqeto vjedhje, është grabitje. Dhe për këtë, jo unë vetëm, po le të analizojnë të tërë një përparësi që i jepet një firme. Kjo histori ka 20 vjetë që ka filluar, që donin t'ja ipnin privatve, pa pyetur aktorët, pa marë parasysh opinionin publik, për një arbitraritet që të shtë të themë. Nga ana tjetër, aktorët i kërkuan transparencë dhe hetim Komisionit për çështjen e teatrit kombëtar. Pse nuk e bëni tani transparente projektin e teatrit kombëtar? Si është? Cilat janë kostot e këtij projekti? Sa salla janë? Si do vendosen? Prone kujt do mbetet ky teatri kombëtar? Se duke ia dhënë Ministria e Kulturës Bashkisë, ja merr, domethënë teatri kombëtar nuk ka më as tokën e tij. Opozita shprehu mbështetjen për artistët në kërkesat e tyre, ndërsa kryetaria e Komisionit Albana Vokshe sqaroi se po shikohen mundësitë ligjore për të bllokuar projektin për teatrin e ri kombëtar. Është një afer korruptive e pastër. Prokuroria të hetoj, ndërkohë që neve si deputet të kuvëndit, të Partisë Demokratike, Partisë Socialiste, do vazhdojmë çdo procedurë ligjore institucionale. Ndërkohë që grupi punës po përcakton nëse neve do të ankimojmë në ndonjë gjykat, apo do ndjekim rrugën e referendumit, ne do t'i përdorim çdo hapsirë që neve ligji do të na japë. Mund t'ja u dërgoj draftin dhe juve për ta parë, ku i bëj thirrje UNESCO-s për të bërë një reagim zyrtar dhe i bëj thirrje dhe institucioneve zyrtare, Parlamentit Evropian dhe të Këshillit Evropës për të reaguar ndaj këtij krimi kulturor që është viti i trashëgimisë kulturore. Të mërkurën ardhshme pritet që të zhvillohet seanca dëgjimore me Ministren e Kulturës. Aktorët kërkuan që seanca parlamentare të zhvillohej në teatr. Dhe në dorim si spektator, pa hajde një bëjni kjo skena e teatrit këtë punë, se jeta jonë po luhet teatr.